para i kom fitu në Kosovë të esat maremi. Ama më mendoj që eksperiencën që e kom sot definitivisht është ajo që e kom arrit në arenën ndërkombëtare. Vazhdimi të parë të lojës. Shëron Dardan Berisha për repërtim minimale të Sigal Prishtinës. Ja mundësia që ta qojë në 2 pikë të dalimin me Sigal Prishtinës e 5. Drejtuaj pëm 5 barazime në këtë ndeshje maratonike.